Partia më e madhe opozitare në Greqi, Demokracia e Re, ka kërkuar interpelancë me ministrin e jashtëm Nikos Skopsias për t'u ballafaquar në lidhje me planin vendor të Imarës, i cili është bërë objekt debati. Në argumentimin e kërkesës nënvizohet se autoritetet shqiptare po avancojnë një plan urbanistik në Imar që mund të përdoret qëllimisht si instrument për shtetëzimin e një sipërfaqeje të konsiderueshme bregdetare me vlerë të madhe ekonomike që i përket minoritetit grek. Sipas opozitës, një zhvillim i tillë do të sillte një goditje vendimtare për jetesën dhe do të kishte një tjetër hap për çrrënjosjen e tyre nga vatrat historike. Demokracia e Re kërkon që ministri i jashtëm të përgjigjet tre pyetjeve, cila është saktësisht gjendja në zonën e Imarës dhe cilat janë pasojat që mund të bien mbi minoritetin grek, cilat janë hapat që ka ndërmarrë qeveria e Athinës për mbrojtjen e minoritetit dhe a shtruar kjo çështje në organet kompetente të BE-s. Përderisa një shkelje e mundshme të drejtave të pronës shkel në mënyrë direkte dhe kriteret e Kopenhagës, që Shqipëria si vend kandidat për andarsimin në BE, është e detyruar t'i respektoj. Për para kërkesës për interpelancë, Demokracia e Re kishte nxjerrë një deklaratë për mediat ku shënjestronte drejt për drejt kryeministrin Edi Rama. Sipas tyre, shefi ekzekutivit shqiptar duhet më në fund ta kuptoj se përdorimi arbitraritetit dhe i sulmeve ndaj minoritetit grek minon rrugën europiane të vendit.